Na, si kalove? Mirë, Rosh. Për bukuri, a duke të Ç'kemi? gjyra këta. S'pas ka njerëz sot? Jam unë, s'mjaftoj. Njerëz, po them kështu, këne, Po, jam unë se edhe. kaf shkon pa gjithani, po Edhe njerëz. Shumë mirë. U je keq kuptuar, tot, nuk ta thash si që mendove ti. Po si ma the pra? Me dashuri ta ka Me thënë mos dashuri, pëllit a, se mos ashtu- pëllit, e. Pëllit, Po, fjala dashuri. pëllit në E, qa do të thotë? është mos pëllit. E, pra, bravo. Do me thënë që i përdoret E, për kafshët, Është i mençur, prandaj. për kafshët, për lopën, për E, gomarën. Lopa laramane, po pëlliste. Është ke lëja dhe ke lëja. Edhe duhet ma thot mua. Ndoshta ai ka munguar në shkollë atë ditë që ka qenë gërmallë. Pse i bie në qafë kot? Unë i bie në qafë. Po mirë më vjen aty Ku e më di bën ti si e ka kryefremeri. pas hallin ai? Si e ka pas hallin, u zua në atë orë, erdi dhe erdi bëri do të më jepte urdhra mua. I tham që nuk ka bërë vezë pula. Po jo për kështu, ja po kështu bashkë me këtë tjetrin. Shko shife veti thash. Aty tha mos pëllit. Për çfarë? Hec mi zusk. Hec mi zusk. To janë E ti tash. the fans. Kështu që Majni vazën veshët. Edhe mani shënime. Jo, pa le yllit. Jo, pa le yllit. Vetëm i dopti ka nevojë. Jo nuk po se se vjen inat, be, vjen inat. Vjen inat, jem të pa një shoh, ej. Është kërku nuk janë. Kokën time, Si u nuk çova në mundet, nuk mëngjes, mundet e... I thash, o jo vezë ke marrë, jo. Po jo se jam pula lartë. Po mirë me i ngrije, i thash. Ja. Ja tha në atë mënyrën si që kam unë. Po, shumë mirë, më të drejtë. Me atë kulturën, edukatën, të mshit, si jam unë ma shësim O, filozofin. Zot, ku E ec filloj, mëre, ku ku ke ardhë tu? e ku Se më ke ardhë neve ti mu këtu as? Ku hyri e ku doli. Moj, po pse po pëllet? Se këtyre kur i thu pëllet, ata Po pëllasin, se qa bëjnë? Ata S'din as qa janë. Një, dy edukat, edukat, po nga dhe nacioni s'ka edukat, për vete. Ti që to kap. Është një ta gjë. A, që për ty për nuk ka problem, për këtë është problem. Jemi dy lojta. A, jemi lojë për ndërkohë, për në një kohë të lojës. Për në Po, po, Lojën ai, ju. ai që kur i vetë situata nga dora, thotë gjithmonë jemi lojë. Po, Jemi lojë. Loja për atë është ofendim. Po që është kjo fusha kështu më e qa Shef është kjo populli, bro. Ore, qa me ëndra kanë fjetur këta sot? Bro, nuk fiton. E dysa, nëse hap puna hish në mos e ketë emrin ferma, ne ta ketë edukativ show, edhe ne të shesin këto, po e di qa o me keqa se po shitën si Mirë, po, s'ka logja pa mirë, Janë ma zi mërë burr, ma zi janë. Ne, që Edhe herë- mbrojnë veten kur i pyetesh çka ke bë ti, unë nuk jam ashtu, unë jam edukativ, unë asi. Pa e hecmë më të mshit. E dhe pika jashtë. Jashtë, Ja vështu. do pi jashtë, se do pi ju kafë, do pi duhan. Ka të pjellën donë, ka do. A, o ma të hallëpin e cigare, ata e kisha jashtë, o ti. Atë syzave, e kisha jashtë. Jo, s'kam po. E ka për konstatimin e vet, nuk e ka për... Mos më thot mua e keq kuptuar. Po jo, s'është keq, si e keq kuptu, Është je... konstatim ai, nuk është keq kuptim. Ai sa po tha një fjalë të bukur shumë. Shiko, nuk ka faj, ka mungu ke lëja. Atë dite, ku e diti si e ka pas hallin? Ti si intereso, po duhet me qeni qik, një gjo, duhet me qeni qik më i lidhur, më human, me... Do më thonë duhet me qenë Më human. tepër arsyeshëm. Më human. Ne duhet jemi më human, ata duhet jenë më... Unë ngrihem nga gjumi, unë ngrita majt gishtave mos i zoja gjumin këtyre. Ta, edhe pse bëjnë ato lodrat që bëjnë, pra dalin aty, thonë fjalë tjera kur dalin aty në Po pra, ata provokojnë këtu të thuash ti një gjë, e marrin atë gjën që thua ti dhe e thot ai, sepse ti e lufton atë me kulturë. Dhe ai e merr kulturën automatikisht, është skem kjo. Prandaj nuk i flitet se ti çado që ti thush keq nuk i thu. E kupton dhe ai e mëson atë gjën dhe e përdor në prime. Ky është stili se keni kuptu. Prandaj e nxefin. Dhe prandaj e kanë problem kur i përgjigjesh me gjuhën e vet. A? Qa do të ndajme për Qa po, qa po them unë baste? Basta, rregullo mikrofonin. Qa po thosha unë baste për shembull tashi? Më lërë burë qa është më ndrojnë këto muhabete si të dojë qefi këtyre në hotel. Jo pra, po pra ashtu i ndrojnë. Jo, jo, jo ta them unë. Në qoftë se ti, Elinara, Po. i thua që njerëzit, njeriu i thuhet bërtit, nuk i thuhet pëllip, ai e mëson këtë gjë. Edhe e thot në prime. E qa thot? Thot, Po mi Eli, mirë, aty unë- janë kamerat e ta shohin çka ka thënë. Po pse ti kujto se prime i merret me çka ke thonë ti në Po kamera? mi pra dakord, unë se E, pra. ai ma tha mua, nuk ja thash unë ato fjalë atij. Ate po them pra, ti i flet si njeri dhe ai at- ato fjalë që i thua Qa i ti, thash unë, ti ishe. Shi qa i thash? I flet me kulturë, mi, me edukat. E, po mirë pra. Edhe mësohet aty e mëson edukata. edukatën. E, po A shumë mësohet ta mësoj edukatën. tamam nga fillimi deri në fund. Jo Po, pra. kopjoj edhe të ngec, ti ngeci. Shi, ti s'po kupton ngeli në fare çfarë po klas. bëj unë shpirti. Je Jo, po, e je kuptoj unë je çfarë po mbi thua kasht, e kupton? Oh. Po, Në qoftë se e kupton, vazhdohet deri në fund. Mos e mos e mos e kalo temën i thash më tha. S'ka i tha më tha. Është fenomen. Do ta mësosh. vjen dhe ai tjetri të i mban krahun, mos e ekzagjero, edhe ai ja po duhet parë këtu, duhet parë aty, shumë bukur. Dhe të ven i tha shkoni shihni vetë, se ne pam. Çfarë duhet i thosha më unë? Shkoj petllat dhe jenë bo gati, besoj. Qa petllash? Ato të djeshme të jenë grof. E kupton që po të them. Hajde, thuaj mi mëngjes, a u lodhët, mos na jep urdhra, edhe pastaj dhe të ofendon. Ja, Kollet. këtë, këtë dhe ai do e thot, E. u quam në mëngjes, e kupton, sa do i thosha mirë mëngjes, filloj me bërtit. E, po, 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 kur të më thuash ti, E, po, Mos po vi. iku tash, i- ja, po, qa do prime bërtas, atë e mori. pse, a më shumë bukur, thuaj mos bërtit, po jo mos pëllit. E, po të she, më vjen keq, po, këtë, po, këtë kam i orë që po të them dhe s'po i jep rëndësi. Se e ke hallin ke e drejta jote. Nuk dihej, nuk e ka në vokabularin e vet fjalën bërtitje. Kaq, e ka pëllitje. Sepse kur bërtet një njeri bëhet si kafsh, thotë ai. Ndërsa kur një njeri zgjon nga gjumi të gjithë në mes të natës, bën zhurmë, bën kështu, nuk quhet kafsh, quhet njeri dhe ai njeriu që i Edukator, thot, eh? që ai njeriu që i thot, Edukator. jo jo, edhe ai njeriu që po. Elinara, rregullo mikrofonin. Një, dy, tre, një, dy, tre. Ju prishim gjumin kësaj zonjës që u ngrit në orën në kaq, edhe tani mban krahun e atij. Po normal pse që E pra, e, se ju prish gjumi e ka hallin ajo, se Shpirti. nuk ka hallin se Shpirti po Po, se luajn drejta. për 100.000 euro. po pra po po luajn dakord. Kaq. Kështu që është i kemi dhënë i kemi Për thonë 100.000 euro jemi duke luajtur të gjithë, por kur nuk është e drejtë, nuk është e drejtë diçka. Edhe dihet e si kujton kjo ti gjë. se për 100.000 euro ka drejtësi? Ta fitoj më më i zoti, më me i drejtë. Kush më i zoti me çfarë? Më pisliku, ta Me i zoti fitoj me llumi. më i zoti me çfarë? Me, me gjithë gjërat që ndodhin këtu, që bëhen këtu, që bë, të mirat. Që të... Se nuk mjafton të shkosh të prasisësh aty. Po pse merresh me atë ti? Pse e llogarit atë? Ta zëm. E pra, Po jo, mos e pse zër merrem, Po fare. jam aty se ai më vjen përballë mua. Po Unë pra, nuk merrem po me ato, gjithë i vjen ke, ai merret gjithë i ke me mua. konkurrent. Nuk e Ta kupton? zëm. Je- Mos e je zër dikush. fare. Të gjithë i ke konkurrent edhe mu që më ke përballë. Po po më dakord jam. Po E po kupton. ti po të fitosh ti, të fiton Thjesht publiku ty. jemi të- brenda ta marrësh llojit. që s'ke me të. Po pra, jemi Ah. brenda llojit. S'jam unë kundra pu publikut në këtë Po, pra. rast. Unë jam këtu për përfaqësoj veten time. Mm. Ai përfaqëson veten e vet. Nëse votohet ë, ky lloj ë, kjo lloj kulture është çështje tjetër pastaj. Çfarë themi? Shiko Randin. Kuptohet kush du, kush do Jepi, kë. jepi rëndësi të keqes aq sa meriton. Po, mirë, E kupton? kaq ja E thash unë. kuptoj, e kuptoj Kaq ishte. momentin e parë që është e kupton bum, po Kjo është lufta. Ai me të vetën e ka mirë. Dakor. Punon, Ashtu, Le të le ta E shoh. kupton dhe e ofendojnë e ashtu, ndërsa Po, e ke keq kuptuar. aq, po aq ka. Keq kuptim. Sepse kur t'japin urdhra këta, neve ne nuk keq kuptohemi kurse kur na japin këta urdhra, ti thua shko bëje vet. Aty i dogji miza në kësul këti. E di si i bona gati ato i ngrofa. Edhe na duhet më shku. Tani që mos na ftofen. Hajde. Hajde Manjola. Hajde Eli. Po pse duhet të hapim pikërisht ato? Na duhet më shku tani. Hajde. Se ftofen ato pastaj.